Padit e bëra për shpifje nga kolegët e opozitës dhe gjobitit e tyre në shumë të konsiderueshme parash, duke që janë këthyrë në një biznes fitimprurës për deputetin demokrata Albana Vokshi. Pa ko pasi deputeti socialista Emir Tahiri u gjobit nga gjukata e Tiranës, me 3.3 milion lek të rinj për shpifjen e Vokshit, kjo e fundit ka fituar betejën gjysore dhe me deputetin tjetër socialista Artan Gaçi, i cili u gjobit nga njëta gjukatë me 2 milion lek të reja. Për gjatë së martës, Gaçi u dënua me gjobë për veprën penale të shpifjes për shkak të detyrës, pasi afro një vit më parë pati deklaruar gjatë një konference për shtyp, se bashkëshorti të ish-këshilltarës së kryeministrit ishin dhënë kontrata për blerje nafte nga nëntoka shqiptare për 25 vjet. Deputeti Gaçi kishte deklaruar publikisht dhe se trezonat naftëmbajtëse që janë falur Albana Vokshit kanë qenë prodhuese të naftës prej vitesh. Më 16 shtator të vitit 2010, deputeti e Partisë Demokratike Vokshi paditi në gjykatën e shkallës së parë të Tiranës nën deputet të Partisë Socialiste. Ajo i akuzoi deputetët e PS-s për shpifje duke kërkuar shpërblimin e dëmit jo pasuror, pasi përfaqësues të opozitës akuzonin Vokshin për të ardhurat e padeklaruara të përfituara nga bashkëtuesi i saj Arjan Tartari për koncesionin e naftës dhënë kompanisë Stream Oil, si dhe një nga aksionerët e kompanisë Vijnë Construction. Në kërkesë padit, Vokshi pretendon se shpifjet në emrin e saj kanë cënuar dinjitetin dhe reputacionin. Aktualisht në gjykatën e Tiranës vazhdojnë shqyrtimin padit për 7 deputetët e tjerë socialistë paditur nga Albana Vokshi.